aksioni i policisë së Shqipërisë panishërtu që atë ditës së djeshme përfundoi me arrestimin e 5 personave. Emri që ra në sy ishte ai i asamblistit të vetëvendosjes në Prishtinë Bestik Mujecit. Për posti të arrestuar ishin edhe Mithat Ramadani, 30 vjeç, Kalem Picari, 24 vjeç, Ambra Miftari, 28 vjeçe dhe Daniel Avdia, 26 vjeç. Si pas policisë, shtetasit e arrestuar janë lokalizuar në kryqëzimin e rrugës Myslim Shyri dhe Sami Frashri, së bashku me dërgesin me lëndë të dyshuar narkotike, prej 11.300 tabletash ekstazi MDMA, vlerë tregu rreth 400.000 euro. Por, kush është Besnik Mujeci? 40 vjeçari është asamblist i lëvizjes vetëvendosje i cili në zgjedhjet e fundit për asamble komunale ka marrë plot 608 vota. Ai njihet për përplasjet me ish-kryetarin e komunës së Prishtinës, Shtend Ahmetin. Madje ky i fundit e kishte ftuar Mujecin që të qerojnë hesapet jashtë sallës së kuvendit. Në vitin 2020, Mujeci ishte ndaluar edhe nga policia e Kosovës për prishje të rëndit dhe qetësisë, ku ishte gjobitur me 50 euro gjob. Besnik Mujeci, cili me profesion është jurist, ishte zgjedhur 3 herë radhazi asamblesti vetëvendosjes në komunën e Prishtinës. Të njëjtin lëvizja vetëvendosje e kishte vendosur si aksionar në ndërmarrjen lokale e stacioni autobusve në Prishtinë vetëm 2 muaj më parë. Si u zbulua krimi nga policia? Punojësit e policisë janë infiltruar në disa raste si klient, ku kanë vëzhguar në për lokalet e natës se si shitej droga ekstazi. Personat dhe fjallë kishin gjetur një metod të pazakont për shitur drogën duke e mbështjel me një letër, në cilën ishte stampuar edhe logoja e Louis Vuitton. Ajo që vindë në sy gjatë përgjimeve dhe mbajtjes në vëzhgim nga agentët, ka rezultuar se këta persona, por edhe të tjerë që janë bashkëpunëtor, gjatë muajve të verës kanë shitur këto doza ekstazi edhe në zonat e plazhit, konkretisht në zonën e Himarës. Çka veproi lëvizja vetëvendosje pas arrestimit të Mujecit? Sekretari organizativ në lëvizjen vetëvendosje, Alim Rama, ka bërë të ditur se pas arrestimit në Shqipëri të asamblistit Besnik Mujeci, ky i fundit është përjashtuar nga strukturat e lëvizjes vetëvendosje. Megjithatë, pavarësisht se i përfshirë në rastisht e antarit vetëvendosjes, bashkëpartiakët nuk u distancuan shumë nga ky veprim që e çoi nën pranga Mujecin. Asamblisti i vetëvendosjes, Ekson Azemi, nuk është distancuar nga shoku i tij Besnik Mujeci, i cili u arrestua për trafikim me drogë në Shqipëri, përmes një reagimi në Facebook. Azemi ka arsyetuar veprimin e shokut të tij, duke e thënë se ne nuk jemi secili perfekt, nuk jemi secili të pagabueshëm, ka shkruar ai. Tutja i thot se edhe pas skandaleve publike të partisë, lëvizja nuk ndalet.